Allah, këna korë këtë në herë me drapën, gjithë ditën e lume, e orat largë. O Zot, shka hjekshëm, djepin krye. Knata këtë në herë dheut, e knata në duar, gjithë ditën të i korë. Korë, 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 dikur kthejshëm e lidhshëm. Derisa tregon për të kaluarën e saj, Xhemilja nuk lë pa përmendur se më herët njerëzit janë dashur më shumë se sa sot. Po, atëherë i na shku ma shumë, se tash edhe i na desh në një veti ma shumë, tash valla hupi dashnia, as shkojnë, as vinë, as ma za ma keq. Tash në telefon, shkon me nej dikun në televizor ose në telefon, Ti rri qaty, ai fol në telefon, kurgjo. E këtu në erë s'kena pas telefona, televizora, bojshëm llaf, u knaqshëm. Jo, mos e bom Zoti, tashti çfarë teni. Jo, ty be, ja, çehrën ja kum harru shumë. Nuk e di, nuk di pse tash a hup dashnia. A s'ka qef me shku njoni te tjetri, as me nej m'u knaq. Të ishte që nuk mundi t'i vazhdonte mësimet, ku edhe tregon për këshillën më të madhe që ua jep nipërve të saj. Ai merr malli mas shumti, se më ka met marak, se s'kom mujt me shku në shkollë. Qatë jo, atë kurrë s'më hiqet, e kom marak me majtë libra, me lexu, ka pak, me këqyrë, tash nuk pasha bash fort, anë germa të timat, e këto të mbojat po, e, bash se më ka met marak shkolla. Valla keq boll, valla oj brez, ku t'i zateti këtu Si kam mesa e nipa, si u tham mos e leni shkollën, mos gaboni, mos u habitni, shkoni në shkollë, vazhdoni shkollën. Shkolla më ka met marak. Derisa tregon se fëmijërinë e kishte pasur jo fort të lehtë, Xhemilja u martua në moshën 18 vjeçe, në një familje të madhe ku kishte pasur jo pak mundim. Valla një, me thonë, 18, që të jem hi për 18, shumë e re, të ne nuk veshin, edhe të burri vëllai na konë kallabllak, e shpia këqija këtë në here, e desh në dasë në vëlla, kur qysh, s'kem kalu. Vëlla, terr, kur dalshëm, Më shku në ora terr kur veshëm, se janë 100 herët grunit, të në terr. Si dalshin në rënë, si dalshin grunojat me kur, këna hjek boll. Për punë, diçka me thonë ma hjeki, e tash krejt përsojshti, me një ndalë mjetet e mira. E kultivimi i duhanit për Xhemilen ka qenë pjesa më e vështirë. Zor, këtë në hera konë zor, e mjellshin duhan shumë. O, shka hjekshëm, calë dur të i lape i tina boll. Kanë mjellë duhan, e u çojshëm herët, u duke me shku me vjel atë veran, e bishëm e palati, Një farë sobe e morshëm plot, e palojshëm, tani e marrshëm me shti krejt ka një fletë, ka një fletë në pe, vergjit. Po, valla, zor boll herët, u duke ato me shku, se pak të të se marrë këtë dilli, nuk e ljoshëm, së bëjke me. Tani e marrshëm me shtishëm që është e vjershëm vergjit u terke, apet kur u terke u duke me morë me palu krejt pola pola, e lidhshin e dërzejshin ata duhanën që është pola.